Shqiptarët sigurojnë makinat, por jo shëndetin dhe jetën. Të dhënat e fundit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë vitit 2018, primet e sigurimit të detyrueshëm motorik ose ndryshe sigurimi i automjeteve që është i detyrueshëm me ligj, arritën në rreth 10.7 miliard lek, duke shënuar një rritje prej 7.6% kundrejt një viti më parë. Aktualisht sigurimi i automjeteve zë edhe 63.38% të tregut të sigurimeve, ndërkohë që sigurimet vullnetare janë në rënje. Sipas të dhënave, primet e sigurimit vullnetar arritën në rreth 6.1 miliard lek ose 0.62% më pak se në vitin 2017. Rënja më e fortë tek sigurimet vullnetare vjet re tek sigurimi i aksidenteve dhe shëndetit, si dhe te sigurimet e jetës. Sigurimet vullnetare përbëjnë aktualisht 31.62% të tregut të sigurimeve, ku sigurimi pronës zë 18.13% dhe pjesa tjetër përbëhet nga sigurimi i jetës dhe shëndetit. Mungesë kulture, por edhe të ardhurat të pakta. Kombinimi këtyre dy faktorëve po e mban tregun e sigurimeve në nivele ende embrionike në Shqipëri.